Rreth 2500 shikues në Gjakov të dëshpëruar e kanë lëshuar stadiumin pasi skuadra e tyre Vllaznimi e pësoi humbjen e 10 në këtë edicion. Gjakovarët në kuadrë të gjirës e 14 janë poshtur nga kampionja aktuale e Kosovës Besa me rezultat minimal 1-0 në një ndeshje jashtëzakonisht të dobët dhe me shumë pak raste shënimi. Besa pas këtyre 3 pikëve të reja është ngritur në vendin e 4 në tabelë me vetëm 2 pikë më pak se Trepça, që është në vendin e parë, ndërsa Vllaznimi mbetet në vendin e parafundit me vetëm 8 pikë të tubuara nga 14 ndeshje të zhvilluara. Rasin e parë në ndeshje pas vetëm 7 minutave lojë e patën vendasit, mirë po harkimin e Luiz Buçajt nuk e shfrytëzoi si duhet Edmond Cana, i cili nga kjo pozitë çolloi vetëm tërthorsen. Rasin e parë dhe të vetëm në pjesën e parë mysafirët e patën në minutën e 28, të cilin e shfrytëzuan për të kaluar në epërsi. Asistimin e Ilir Nalbanit në këtë mënyrë duke i kaluar të gjithë, e shfrytëzoi Mensur Duraku për të shënuar golin e fitores për ekipin e tij. Pjesa e dytë ishte paksa më e hapur, mirë po gola nuk pati. Haxhi Zeka në minutën e 54 lëshoi një rast të mirë për Besën, ndërsa të njëjtën gjë e bëri edhe Labinot Efendia në minutën e 57 për Vllaznimin.